E kanë mojt ata. E kanë mojt shumë tash po duken të njëjtë, kjo është çështja. Jo, pse nuk janë të njëjtë? Sepse ndryshe s'ka mujt Amerika me rikthy autoritetin e vet, të cilin e kanë përdhos administratat e kalume. Ty e lon për shembull Obama, ty e lon Sirin, Mansimiro Siris kur e helmoi fëmin, sot s'kishte ndodhur as Krimeja as Ukraina. Po ty bo favore Rusis, politika e pisme ta e provu me Hitlerin. Ty e qetësu që ku erdh gjendën. Në fakt 2008 ka nisë me Gjergji, kur e sulmoi Gjergji. Prandaj Trump po tregon që në zonën euroatlantike të sferave të interesit të ndikimit, ti ke sferat të tua atje, unë po të njën kopshi zoti, ti merr me ta, por këtu s'kemi opërzi. Mirë. Dhe unë mendoj që është politik, ka qenë dhe është politik e mençme, që s'po shojnë gjithë kështu. Për shembull, jemi se shojnë, po do ta shojnë. Venezuela u qetësu, edhe Irani që tash ka kërkesa për me bisedu, do ta shifsh shumë shpejt do të bën mbetet shihet ajo. Por një nga objektivet është ndryshimi i regjimit. Po. A është i mundshëm kjo? Duke qenë që në raste... Po ja si kundër pyetje, se unë nuk jam përgjigjem shumë, po pyetje nga njerë janë suggestive, se nuk i... Nga njerë, pik edhe në regjimet që pa dyshim, regjimi ajetollave do të thuhet është represiv edhe dekada tilla, po kur sulmon ai që njihet si armik, pra në një vend që thirret afër 50 vjet për vrasjet Amerikës, vdekjet Amerikës, shpeshherë forcat brenda përbashkohen pastaj zot Jason. Tani nuk është ashtu. Tash shikoni. Thani pse? Pse shikoni, këtu tash nuk diskutoj, unë nuk e përjashtoj mundësinë që njësitë elite mund me veçën të operu në zonat caktuar periferike të Iranit. Për shkak se Irani ka rrethot këtë me Mali dhe me Kaspik nalt. Është problem me asi. Pastaj territori sa Evropa perëndimore, shumica është kretin. Kështu që është problem me veprues siç kanë vepruar në Irak ta ose në Afganistan. Njësitë elite mund të kryejnë operacione të caktuara covert që ajo është këtë legjitime. Pse? Sepse forca represive e Gardës Nacionale si të shkatron sistemin ajror, Marinu e ka shkatru, aviacionin, këto sistemet raketore, balistike. Masë ndaj fillojnë në periferit, në qytetet tjera, unë besoj edhe budget, se edhe herën e kalumë, qeshori ka pagodit budget e sigurisë nalë, ku ka pas burgosin politik, dhe unë besoj nga mrana fillon paknatësia. Pra të qëllimi kryengritja. Kryengritja e mranshme për shkak se regjimin atë shumë e urrejnë në Iran tash. Nuk është që dojnë Amerikën, por atë shumë ka pas represion dhe pa perspektivë, që këti keni gjitha universitetet u qunë kundër sistemit të represiv të mullave. Prandaj, unë jam optimist që aty mund të ketë në fillim një kaos masit të thejtë. A është qëllimi aty, pra të shkaktot një luftë civile? Ajo do mos do, sepse që ashtu linin lider të mrana. Edhe mas andaj Irani merë një rrugë tjetër. Unë nuk shoh që do të imponohet për jashtë, dhe s'mund të imponohet leadershipi për jashtë. Unë besoj prej mrana dhe se për jashtoj mundësin me konë edhe pjesë gardës revolucionare. Duke qenë që Rubio e tha këtë në deklarat për cilë nuk kritikua gjersisht që ne kuptuam që Izraeli do e sulmon të Iranin dhe rrjedhimisht për këtë arsye e sulmuam, shumë kush po e sheh Izraelin SBA-n si një proxy të Izraelit, një fuqi e vogël. Ja, nuk është, Izraeli nuk është ashtu. Ajo duket që ashtu, por interesat geopolitike të edhe të Izraelit, edhe të Amerikës, por edhe të botës euroatlantike nuk dallojnë shumë. Tjetër është modaliteti përkundër kësaj që është ti me Trump që me gjitha ato që të zavërzlama që i ka bo me Evropian. Me gjitha te ju shini për shembull Franca me njerë u detyru mu afrua nga të zonës. Britania se koqare, pa il shumë bazat. Veç ka shumë rezistencë si asë njëherë më parë, po duket kret një frakturë e madhe. Mirë, ata s'monën Evropian me lujtë rolin që i takon Izraelit edhe SBA-s. Për shembull, Keir Starmer, kryeministri britanik, tha që nuk mund të fitohet përmes qejve, nuk mund të fitohet kjo luftë. Ajo luft mund të mos fitohet për mesjeve, por pa shkatru sistemin raketor balistik të Iranit, edhe atë flotën e dronave, edhe fabrikat që i prodhen, kote kanë këta. Sepse problemi me nuklear cili është, ata kanë më shef një sasit madhe të uraniumit pastruar.
ideja cila ka qenë qëto bisedimi. Ka thonë, merë në qitë në uraniumin që e keni, që që kanë shkatru në Tanz, në Turqi. Edhe shqitne, e përdorëm, masa në javë jekum sankcionin, e përdorëm për qëndimi paciot të këshme, s'ka ndesht. Pse s'ka ndesht? Sepse kënë bindu që mas sistemit raketor, monën me qëndruhe edhe një kohë dhe me janisme, sa kur të ketë pasurum, atë më shme prodhu. Veç momentin që flasim, pavarësisht që SBA-ja dhe Izraeli ka një supremaci ajrore ndaj Iranit, pra e kanë atë fuqinë, si që po vetëm disa rëzime aksidentale në Kuvajt që ndodhën të aeroplanëve për ndryshe, po i bombardojnë Tehranin në zona tjera vazhdimisht. Pavarësisht kësaj, Irani po arrin disa ditë pas të sulmoj Emiratet e Bashkuara, Arabin, kryesisht bazat amerikane, Bahreinin, Jordanin, pra ka arritur të shkaktoj të lashet të mëdha në gjithë regionin. A rrezikon që edhe më tutje të shpërndohet konflikti, apo beson Irani pa fuqishëm për ta bërë? Pa fuqishëm, sepse fuqia ajo është pa fuqia e Iranit. Dhe që më bënë Irani, është do në thotë me shkaktuar miqë, është politikë totale gabume nga ona tyre. Dikush përshë si presion ndaj këtyre vendeve tjera arabe? Qatë qëllime ka, por nuk e kryon qatë efekt. Sepse për te raketave së më prodhën forcë. Edhe ato për dit i ka dhe ma dopta. Do më sarë gjurë raketa, ato identifikohen. Edhe prishet qera, më për që aty shëtësun gjurë të asë për cellë, do thotë. Edhe kanë marinën e kryti. Ta është këto edhe pak edhe mendoj që është, se a i ka pos arsenal të jashtëzakonshëm në, po them, fabrikat i ka edhe në Rusi për prodhim të dronave me makinat e branshme që ja ka dhonë këtë teknologji që ja ka dhonë Rusia. Ajo duk i vakët reagimi i Kremlinit në raport me që pëndodhë edhe i Kinës, se ato ishin disa reagime kështu teje të fëtata. Po sepse s'kanë që ka bojnë ato. Në ato, për shamull, reagimit e tyre, Irani 79 i ka kindapue Amerikanë. Amerikanë, po, i ka mojtë në konsulata. Ate pëse se ka qenë lufta aftoft, ka qenë, ata në konë këtë, në konë proksit të bashkimit sovjetik. Ta shimo, aja ko ka vdekë. Ata kanë armatim, dhe që katërojët që armatim. Siria e patë, jo patë. Qashtu si Siria ka me përfundu? Veç Trumpi nuk duke që ka përkrajet të brendshme për këto aksione. SD-ja e keni vrejt, do me dhënë asë? Jo, Trumpit ka i kushtë. Në vota i kushtë, të garantoj, në midterm që i kanë në vjesht, ka me pësu debatin. Pse e merë pronive prend tjilë? Po sepse është siguri ma madhë, është ma madhore, është qështje eksistenciale, do thot, e politikës ashme amerikane në pjesën ku e kontrolon, që është pjesë zonë e ndikimit Euroatlantik, Amerikanë dhe... Oke, edhe pak do doja ta diskutoja me ju pak reagim